Përshëndetje të ndëruar shikues, këto janë lajmet e orës 12. Në minutat në vazhdim ju njohim me ngjarjet kryesore të ditës. Mes tensioneve dhe protestave është mbajtur në cetin të Malit të Zi, ceremonia e shugurimit të kreut të kishës ortodokse sërbe, Joan Ikje. Protestues të shumt përfshirë edhe presidentin Milo Djukanovic e kanë konsideruar këtë ngjarje si provokim politik për Malin e Zi. Për më shumë detaje, ndjekim korespondentën ton, Iliriana Markashi. Ceremonia e shugurimit të mitropolitit të kishës ortodokse serbe në Malin e Zi, Joan Ikje, vetëm s'ka disa, sa po ka përfunduar mund themi, dhe tashma e është rrugës drejt Podgoricës, ku do të ngritet edhe nga kryeministri i vendit, Krivo Katic. Humbësua ky shugurim do të thotë edhe përkundër barikadave të shumta që qytetarët kanë vendosur që kjo të mos mbahet, megjithatë ai në orët e hershme të mëngjesit u sol me helikopter. Mund të themi që në mëngjes sot në sheshin e Cetinës, policia kanë ndërhyrë edhe me gaz dhe të sjellës për të shpëndar qytetarët e turbuar, do të thotë në grupe, disa janë plagosur, disa janë arrestuar. E një ndër ata të arrestuar është edhe kryeshtari i presidentit të vendit Vejlovic, kaq kryeministri Zdravko Krivokapić, pra kryeministri Malit të Zi, ka thënë se sulmi ndaj policisë Malit të Zi është pra sulm ndaj shtetit. Pra ai ka thënë se gjithçka që ka ndodhur dje dhe sot në Cetin është një përpjekje pothuajse të veprimeve terroriste. Dhe plotësisht është qartë se kush janë autorët dhe organizatorët, do të thotë aludohet tek kryesia e lartë e Partisë Demokratike të Socialisteve e drejtuar nga vetë Milo Djukanovic, dhe se në fakt është përgjigjur edhe Partia Demokratike e Socialisteve, pra DPS, si që themi në këndej, njëtoj se kryeministri Krivo Kapić dhe zëvendës kryeministri Abazovic janë pothuaj se gati t'i bëjnë në zjarin në Malin të Zi për të përmbushur komandat e njerëzve të tjerë që do të thotë Po, Iliriana, ku mund të qoj ky tensionimi marrëdhënieve ndërmjet presidentit dhe qeverisë? Ku mund të qoj Malin e Zi? Po në disa prononcimet të Krivo Kapićit ditëve më herët ka thënë në qovë se këto tensione nuk ullën, atëherë do të shojë edhe deri tek arrestimi i vetë Milo Djukanovićit. Vazhdojmë me informacione nga vendi, ka përfunduar moratoriumi një vjeçar për aplikim në organizata ndërkombëtare mes Kosovës e Serbisë, arritur në shtëpinë e bardhë. Pike 15 e marveshjes së nënshkruar në pranit e ish presidentit Amerikan Donald Trump, përcaktonte se të dy shtetet të mos lobojnë për antarësim në organizatat ndërkombëtare dhe të ndalojnë se lobuari për çnjohje. Qeveria e Kosovës ende nuk ka folur për këtë çështje, ndërsa Departamenti Amerikan i Shtetit përmes një zëdhënësi i inkurajoi Kosovën e Serbinë që të vazhdojnë moratoriumin si pjesë e zotimeve të nënshkruara vitin e shkuar. Gjetja e një zgjidhje përmes dialogut Kosovë-Serbi do të prodhonte stabilitet në Ballkan, andaj kjo çështje ka një interes të veçantë për SBA-n, por edhe për BE-n. Kështu vlerëson kryetari i Lëvizjes për Bashkim Valon Murati. Ai shton se zgjidhja e problemit shqiptaro-serb është thelbësor për paqen, stabilitetin dhe sigurinë në Ballkan. Sigurisht që dialogu Kosovë-Serbi, zgjidhja probleme mes Kosovës dhe Serbisë, zgjidhja problemit shqiptaro-serb është thelbësor për paqen, stabilitetin, sigurinë në Ballkan. Kjo nuk ka dyshim. Prandaj ka dhe kaq interes realisht edhe për Bashkimin Evropian edhe për Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse po mos ishte një çështje edhe e sigurisë, edhe paqes me reperkusione edhe gjeopolitike, atëherë nuk do të kishte kaq interes për këtë dialog. Po sigurisht që edhe ne kemi interes që të kemi në rajon ku ka më shumë siguri, ku ka më shumë paqe, po i shohim edhe lëvizjet e fundit edhe lëvizjet, të thonë, gjeopolitike në nivelin ndërkombëtar. Kështu që ne kemi interes jetik që ky proces të kryhet, të zgjidhet problemet e mbetura mes Kosovës dhe Serbisë dhe këtu në rajon të mbretëroj paqja dhe siguria.
Një foshnje triavshe ka vdekur si pasoje infektimit me COVID-19, e ka konfirmuar këtë, por të kënë drejtoresha e neonatologjis Hajrie Ismaili. Foshnja po merte trajtim në klinike në neonatologjis, por që për shkak të infektimit me virus, ajo ka vdekur mbrëm. Foshnja thua se që në fillim kishte gjendje të rëndë shëndetësore, ndërsa pastaj ishte vendosur në ventilim mekanik. Ajo ishte infektuar me virus nga familjarët e saj. Shifrat e vdekjeve nga COVID-19 brenda 24 orëve vazhdojnë të mbesin të larta. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se 21 persona vdiqën si pasojë e këtij virusi, 12 meshkuj e 9 femra. Mes tyre edhe një grua 7 zën e moshës 29 vjeçare nga Vushtria dhe një 32 vjeçar nga Podujeva. Drejtori i klinikës infektive, Arben Vishaj, ka deklaruar se përveç variantit Delta, mund të ketë edhe variante të reja të koronavirusit dhe se sistemi shëndetësor duhet të jeti gatshëm për çdo situatë. Variantet e COVID-it është e mundshme që të vinë edhe variante të tjera, sepse ne nuk mund të prognozojmë asgjë për gjenetikën e këtij virusi, për aftësitë e tij për të transformuar. Variantet e ashme që do të vinë, ne nuk e kemi, nuk mund të prejudikojmë a do t'jenë më të ashpra, apo mund t'jenë forma më të leta. Kjo është një diçka që më tepër është hipotetike, po në të gjitha rrethanat, sistemi shëndetësor duhet që të vazhdojë edhe me tutje, që të përsoset dita ditës, në mënyrë që prurjet e reja që vinë me pacient të shumët, t'i përballojmë më lehtë. Punëtorët e komunave do të respektojnë vendimin e Ministrisë së Shëndetësisë për të vaksinuar, kanë konfirmuar nga Asociacioni i Komunave të Kosovës, por sfidë për procesin e vaksinimit mbetën të punësuarit në sektorin privat. Takimin që Këshilli Kryetare ka pasur me Ministrin Vitia, janë dakorduar që të gjitha masat e marrura nga Qeveria Republikës Kosovës do të zbatohen edhe në nivelin lokal. Këto zotime nuk janë vetëm këtë herë, por gjithë herë kur jemi dakorduar për masat, ato janë zbatuar në plotni nga komunat e Republikës Kosovës. Edhe këtë herë, gjitha komunat janë gatshme të zbatojnë në masat e reja të cilat janë të miratuara nga Qeveria Republikës Kosovës, dhe duhet marë parasysh që është edhe një vendim që gjitha institucionet do të punojnë me staf esencial. Kështu që stafi esencial pritet të më shumë që të ketë tjeti vakcinuar në mënyrë që gjatë punës me parë të mos barë të virusit. Problemi madh do të jetë tek punëtorët e sektorit privat ku unë vetë kam biseduar me ta dhe i kanë arsyeshmërinë vet. Përderisa ndoshta për secilin punëtor shëndeti i tij është primar dhe nëse ai me vedijet plot nuk don ta merr atë vaksinë sepse ndoshta ka ndonjë farë bindje që ka ndonjë prapavit keqe, është vendim edhe dënim shumë i keq nëse këtyne punëtorve ju imponohet. Unë për veti ka marrë të dy vaksinat dhe i preferoj që të gjithë i marrin, por megjithatë ne nuk mund të imponojmë dhe të fusim në organizmin e një punëtori diçka me cilën ai nuk e dëshiron. Kemi punëtor të cilët tani për herën e tretë janë të infektuar pavarësisht se herën e fundit kanë marrë edhe dy vaksinat. E policia e Kosovës ka bërë të ditur se në 24 orët e fundit në Kosovë janë shqiptuar 2350 gjoba për mos respektim të ligjit anti-Covid. Si pas njoftimit të policis, janë shqiptuar edhe 1137 denime trafiku. Janë shkaktuar 52 aksidente trafiku, një prej tyre është me fatalitet, 30 me dëmë materiale dhe 21 me të lënduar. Një djalë nga fshati Slovi e Lipjanit është të zhdukur. Në raportin 24 orësh të policisë së Kosovës, thuhet se ankuesja femër kosovare ka raportuar se viktima mashkull kosovar. Djali i saj ka dal nga shtëpia dhe ende nuk është kthyer. Nuk dihet vendodhja e tij, ndërsa njësitet policore janë duke e hetuar rastin. Projekcioni i buxhetit nga Komuna e Prishtinës për vitin 2022 është 90.665.000 euro, që i bie 1% më pak se buxheti i këtij viti, ka thënë nënkryetari Muhedin Ushi.
A i thot se Komuna e Prishtinës nuk është e kënaqur me shfrytëzimin e buxhetit për vitin 2020. Nuk e realizu të gjitha projektet, është shfrytëzimi i buxhetit komunal për vitin 2020 nuk është e kënaqur për pjesën tonë, dhe më thonë, për pjesën e ngushtë e ekzekutivit. Ka edhe arsy objektive, ka edhe subjektive, për ndryshe disa prej drejtorive në plotni, plotësisht e kam përbush obligimin e tynve, për ka pjesa prokurimit të projekteve, kemi nga dalsim të projekteve duke mos funksionuoshë, për ja, kemi jashtë zakonin shumë projekte të rëndësishme të krye qytetit, njëri prej tynve po e përmendi, jo ndërtimi, filimi ndërtimit të katër shkollave në që ka qenë edhe projekt i Bankës Botnore, ku ky tender është në OSHP, nuk kemi marrë ende vendim, jemi në pritje të ati vendimi edhe jemi të sigur që vendimi do tjetë në favor të autoritetit kontraktus, respektivisht në favor të komunës e Prishtinës. Në anën tjetër kemi rritje të kostove të ndërtimit, për materialet të ndërtimit, cilat po na obligojmë që të renegocojmë ose të ndërpresim kontrata me operatorët ekonomik, të tjilë ndërprerje të kontratave me marveshe, dhe me thonë me operatorin ekonomik, duke mos pas mundësi operatorin ekonomik me zhvillu ose me vazhdu atë tender infrastrukturor për arsye të çmimeve jashtëzakonisht të larta dhe nuk është në gjendje me çmimet me cilat ka ofertu gjatë vitit të kaluar. E Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka kujtuar sot ditën e shenjtërimit të Nën Terezës. Përmes një postimi në rrjetet sociale, kreu i qeverisë ju bashkua reagimeve me rastin e kësaj ditët të shënuar, duke publikuar një video me thënjet e çmuara të Nën Terezës, përmes zërit të aktorës së mirë njohur Margarita Gjepa. 5 shtatori është dita e shenjtërimit të Nën Terezës, ceremoni që ishte mbajtur në sheshin Shën Pietri në Vatikan. Edicionin e vazhdojmë me informacione nga sporti, kualifikimet për në kampionatin botror 4. Ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës, ju njohim në edicionin e radhës. Miru pafshim.